Në ratë parë njëherë, shof një tendencë konspirative, do të kalon në regjistrë tjetër. Duket sikur Zoti Bardhi, në misionin që ka, do të bëj dy luan me dy porta. Në ratë parë bën të dërguarin negociatorin në emër të Berishës, nga ana tjetër e shkel syrin në errësirë palës socialiste, për të thënë që shiko, big deal dhe në bërë vetëm e mua, sa i shkreti aty është ka tet, nuk shef, nuk digjon dhe beson që a i themi në. Pra, ju me ndoni që po luan dhe një loj prapa ka... Shumë të rezikshme, Zoti Gazi, për cilën do digjet do përvëlohet në që se do e vazhdoj. Sepse doktori, do të thënë, më të thua është 1001 sharje distancime meta, por kur nuk ka pushuar se qeni i kthjellët. A që për tepër njerëzit që e qarkojnë. Unë sot pas një konferencë shtypi, që zonjës Maltezi me avokatët e doktorit, dhe unë pas regjizorën e vërtet të foltores aty. Regjizorën politike. Pastaj regjizorën organizativ, nuk e shofim, për ne dim se kush është. Gazi është një, s'duat të them kukull, po duat të them një delosh, ambicios, ambicin e cilit... Po ju, ndërkohë ju akuzoni që po luan me dy porta. Dhe me njërën nga portat, jam dakord me ju është port shumë e rezikshme. Unë mendoj që Gazi në vlerëson Berishën, Berisha nuk e mbi vlerëson Gazin. Pra, se tu është e kalën, se shjo, aji identikitin e ambicionit të tja zakonqëm dhe të vetë mungesës e vetë përmbajtjes ambiciozi që i ka, Berisha di shumë mirë. Dhe pëndaj ka lënë, se tu është atë rrybin e gjatë, po rrybin e ka gjithmonë, nuk di nëse ma kuptonë metaforën, ka gjithmonë një rryb në fund që i thotë, oh, këtheu pak, se unë jam bosi, a jam dhe bos. Ja, unë di që a eshë pronari tokës, dhe e di shumë mirë që atë të kërë eshtë rëngona i rrybë. E, pra pronari, ose pronari i gjithë gjirave që ndonë të voltoria, ju pronari më është themelusi, se fjera pronari duke cu si fyse. A i që vendosë shion, erën stuhin aty në foltore, është a i dhe mbedit vetëm a i. Me gjitha të, sepse nuk doktori ka nevoj që përbalë ndërkomtarve, me cilin e ka sfidën, të tregoj që është poli i pushtetit dhe këta janë, se të është luajnë, se janë satelitet e ti dhe a i është qëndra. Dhe në fakt, në këtë pikpamik, e dërjali që ju bëtë në kryet të emisionet, ishe i sakt, përsa e përket se gjë që Rama dhe doktori janë marrë vesh duke lënë satelitet e tyre në avant spektakolo, pra në parasken, që të bëjnë këtë dilin të cilin për cilin në fakt Rama ishe betruar që së do bëndë kur dil me Berishën. Dhe në fakt... Rama vazhdon thot nuk përbëjt dilet, Rama thot... Bipa, ajo është një... Unë kam thonë dhe japë komisione... Ajo është një alibi që është për popullin kështu.